Detaje të reja kanë dalë në dritë për aksidentin tragjik që ndodhi pas ditën e djeshme në rreth rrotullimin pranë qendrës tregtare Teg, ku automjeti Audi A8 me drejtues 20-vjeçarin Klevis Rucaj, që ishte duke udhëtuar në unazën lindore me drejtim lëvizje nga Farka, fluturoi duke përfunduar i shkatruar në nën kalimin e autostradës Tiranë-Elbasan. Në aksident ndërruan jetë në vendngjarje dy vajzat pasagjere të identifikuara si Sikela Përroj, 23 vjeç dhe Erisilda Abedini, 22 vjeç, ndërsa drejtuesi humbi jetën pasi u transportua në spitalin e traumës. Boldnews.pl ka siguruar edhe videon e momentit kur Klevis Rucaj humbet kontrollin e mjetit Audi, duke shkaktuar aksidentin ku ai dhe dy vajzat mbetën të vdekur. Kjo zonë edhe më herët ka pasur problem përsa i përket aksidenteve me pasoja kryesisht të mjeteve që udhëtonin nga Elbasani në Tiranë. To aksidente sollën edhe nevojën për të rindërtuar rrugën, duke krijuar këtë rreth rrotullim që sërish nuk i shmangu aksidentet.